Kiara Tito dhe Luizeli janë çifti më e përfolur I momentit. Së shpejti, çifti do të bëhen prindër për herë të parë të një vajze. Gjithmonë në rrjet ka qarkulluar marrëdhënia e Kiara Titos me vjerën e saj, pra mamane Luizit, por e ftuar në një intervistë, Kiara Tito ka folur rreth kësaj marrëdhënie. Kemi një raport si shoqe. Nuk e kisha menduar ndonjëherë se do isha aq e lirshme, deklaroi Kiara. Jo se ka ndonjë gjë të keqe, po kur nuk e ke vjerën, nuk e mendon ashtu. Nuk do më pëlqente ta quaja vjerë. Unë I them Angji, flasim shpesh në telefon, ai është në Shtetet e Bashkuara tani. Më pyet shumë për vajzën, shumë meraktie, deklaroi Kiara, duke I dhënë fund thashë themeve për një krizë të raporteve të tyre.